U fali, veti. O, mirë dita, mirë mrama. Mirë mrama, mëri, Mirë, mirë, qa që të rëllov që pi thot mirë dita. E po i nxeti Mirë sepse dita, jam budalla. Mirë mrama. Erdhi, Ju dua. erdhi e bardhave. Dua. O, në e në farë rregu. Zheg, Kuku, mo, kuku, ditqëm, kuku. ditqëm, ditqëm. E keni Qa fjalën që vap, zhegite ka, vap. hajde dhe mirë dita. Jam trëllov? U trëllov kejt u bo. E? Nga, E? ka marrë në përfundim. Që Qka? femna është si rryma elektrike, si struj. Qysh, pse? Po nëse e trajton mirë, ajo ta bën jetën dritë. Po? A nëse e trajton keq, ta fut tre fazë të kallë për zgjalli. Jo, qa këto është. Veç na femnat edhe shumë punojna. Unë e dje këput jom, tu palu tesha. O zot, veç kej dollapin e kom ndreq, a? Kej. Verdimër, apo? Jo, më qëfar verdimën? Po? Ngusht e taman. Po vina pas ke bohe. Qysh thirët ajo, kur ki shumë pare, edhe blen që këta dënë zemra. Ajo, halucinacion. E kesh të vjeku. Ha, Kontroll. kja, a shkove mi bo analiza? Po ma bën doktori. Ku pa dhe mas shumti? Ha? Ta është e bankomati, o doktor! Ja, unë për vikend e mora burrin e shku në katon, kam të shkojna pak të donqë me pak të punojna në ora, se s'kena punu më Po tim. mirë. Sen s'di për veti, qysh jena konë si e mas mirti tu punu, Ha? te hanë bre bleta që tonë midis ballit. U qyqe. Në spital është. Ku? Krejti hajtë dhe që vetë është. Pa, pa, Për pak u dik, hej, për pak u dik. kak. Na faka e tina që kesh unë në gat, e ti mshova ka ci bletës. Na faka e ti, e pas ke shumë për zotë. I lume aj për vetje për ty, e. Po, Po te doktori, Ha. njeri nuk det, a me kesh, a me kajt. dyja bashk. Ish trullovaj doktori, ja bëj ke burrit tem. Të ka dhe gruja. O, O doktor, gjallë e mirë jam. Ky trullon jam. Shuj, tha, ti për dhe ma mirë se doktoria. Jo, në thash sa po ri që aty, rri që aty jashtë e prit, që? Po. Thash shkoj deri te psikologu, ta hjeki stresin pak se një me fort të stresova, dhe Mirë ja ke bo. Shkova te psikiatri aty te psikologu. Pa. Hina mrena kur ja nisi, tha, folëm, tha, për i vëgjli, tha, për jetën tonë, tha, dhe krejt jetën tonë, tha, tregoma. T'ja nisa unë, hëtëre, hëtëre, kejte, heren, sen s'kom dit për veti, vish ku t'ja ka nis doktori. Koje, koj, koje, koj, koje, koj, Doktori. Me nxje që suva. Ha, a shkëve më këqyrë për vetja, me këqyrë doktori. E, po tash. Jo, po, o që thot doktorit, o doktor, ky burri jam diçka nuk o mirë. Po. Natën s'po flen, sa po qohet herët. Po. Çka mi bo? Tha qelja pisit një furë bilem jashe hajrën. Mu po më thot, tha, oj zoj, tha burri jot, tha ka probleme, tha me enë të gjakut. O doktor, po kjo ka probleme edhe me enë të kuzhinës, o doktor. Vetë spitali ishtë tu e renovu të u bo të sakër. Ah, e po është bisa pak që të, po. Aty në shokdhum, krejt ata me aparatat frimarjes. Aha. Veç kër e ka shti kryta i domari. Djema, nginu frym shumë merë një fell, se pendroj sigurisht. Qyre, kur smuhesh, Po. shkon të doktori, Pa, të kontrollon ta e receptin. pa. Edhe aj du të me jetu. E me receptin shkon në barnatore, e blen ilaçin. Edhe farmacisti do të me jetu. Po. E merr ilaçin, del jashtë, e gjunë në bërllog, se edhe ti dush me jetu. Si kjo ke fort, ha? Fort e fort ke. Po, A mos ke apet te doktori një kontroll me bo? Una? Me ta shkrujt naj krema, naj sen? Se ish do një doktor që po shkrujke do krema. Jo, po, bile bash, po të qaj ke ky burri jem, tash aj tu i bë këto më qërke mu tonë kohën, a vëdet, tu e, tu e qita ato farsenet burrit. Tha ty zoj, tha, unë e tha, du me ta shkruj tha një krem për dobësim. Allah hile doktor, tha shkru, ma thash se një krem, tash që pe përdori, veç po më trash. Tha më fal, tha e si quhet tha kremi që pe përdor ti? Thash Eurokrem. A ky dhëndër jam. Kunati jem bre, se u habita. Kunati jem dhëndër doktor, doktor e kish. Po. Edhe ai kish mu bo operaci se diçka smut. Po. Edhe pe shtin mu operu aty edhe ky pej tute mos po desën ai sen pja bën. Në doktor, veç të kish me dije që me bo me dikune, gruja jem ka me ardh me jetu me juve. E ti tash Ngë. Pa duhes ta që të herë po foli vetë. Vrr. Qa ki mëri? Mëri telefoni po më bën. Apo lajmërush ti. Telefon tonin, a? Po, hajt, hajt, se s'po di. Po hajt afrojo pak. Hajt. Po Qa po thot? Alo, zonjë, burri juaj është në spital, e ka goditur vetima. Qy qa të roshia? Po thot po. U, ku, ku për muj kom lanë teshat në del. He, jetës kur s'i dihet, sot je, nesër nuk je. Po. Kështu që, merre telefonin, Edhe thirri të gjithë ata që nuk flet me ta. Shoj edhe një herë mirë e mirë. E që nëse shkon ka forma dhe mundësi nga më të ndryshmet dhe më të lehtat që ti të bëhesh më shtëpi. Park Rezidencë, Berisha Group Prishtinë! Gjithashtu e falenderojmë edhe salonin e Ondulimit në krye me Agonita Sogojeva Hair. Agonita Hair! Fushë Kosovë! E, e kemi kaluar një javë uh, absolutisht me plot ngjarje, një javë të bujshme, uh, na vazhdoi me mbet sy e vesh për ngjarjet, për ngjarjet që sfumohen, për ngjarjet që ndonjëherë edhe na prezentohen jo krejt ashtu si janë, vazhdon ai ai ajo qasja jonë në përditshmëri, se ti ke thonë, ti ke bo, ti dhe problemi është që uh, po jesim mrapa pa i bërë ato që i kemi premtuar, pa i bërë ato që duhet me i bo 24 në 24. A sa e rëndësishme është që secili ta kryj punën e vet në mënyrën më të mirë, më profesionale, me pozitivitetin më të madh, me energjinë pozitive më të madhen, në mënyrë që o njerëz, neve të jetojmë tamam siç jeton bota perëndimore sepse e meritojmë. I ftojmë në vazhdim ato që janë çdo javë kënaqësia juaj, gazi juaj, me humorin, me artistlëkun e tyre, me satirën, me metaforën, me ironinë. Për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyrë dhe Kulja!